Dielën e 5 të kreshmëve, besimtarët e krishterë ortodoks kujtojnë Shën Marinë e Egjiptit. Ajo lindi dhe jetoi në shekullin e 6. Kisha e sjell këtë shenjtore o shënare në kohën e kreshmës, për të na treguar shembullin e një gruaje mëkatare e cila u shenjtërua. Të dielën e kaluar, kujtuam një shenjtor burr, ndërsa këtë të diel një shenjtore grua, për të na treguar se mundësinë për shenjtërim e kanë të dy gjinit. Shembulli i Shën Maria Egjiptianes na tregon se ngjarjet e ndryshme të jetës, me pak vëmendje, mund të kthehen në momente kur njeriu kupton raportin e tij me Perëndinë dhe me njerëzit e tjerë. E gjendur brenda mëkatit, e cila për Marinë ishte diçka e zakonshme, ajo merr vendim të shkojë me anije nga Aleksandria në Jeruzalem, pasi pa që shumë të krishterë po udhëtonin nga Aleksandria për të marrë pjesë në fesën e lartësimit të kryqit. Ky vendim erdhi si pasojë ndikimit të jashtëm dhe nevojës së brendshme të saj. Në këtë udhëtim, Shën Maria do të gjej veten e saj. Kurioziteti për të parë kryqin e Krishtit e nxiti të hynte në kishë, por një fuqi e pakuptueshme e ndalonte. Pas disa tentativave, ajo sëmbrapse duke kërkuar shkakun pse nuk mund të hynte në tempull. Pas shumë lutjesh në oborrin e kishës, ajo arrin të hyjë brenda dhe të shikojë kryqin, në të cilin u kryqëzua Zoti Jezu Krisht. Pikërisht, përbadhja me kryqin, me fuqinë e tij, me simbolin e sakrificës dhe dashurisë, e nxisin të marrë vendime radikale të rëndësishme për jetën e saj. E gjendur midis dy ndjesive, të dëshpërimit nga njëra anë për gjendjen e saj mëkatare dhe të gëzimit që përjetoi kur pa fuqinë e kryqit, ajo i drejtohet të tërë shenjtës Marie, nënës së Zotit Krisht, për t'ia dedikuar veten e saj pastrimit dhe përparimit shpirtëror. Dhe ku mund ta bënte më mirë se sa në shkretëtir? Ajo shkoi dhe jetoi në shkretëtir plot 47 vjet, në një jetë plot vuajtje e mundime, ku përballë saj ishte vetëm Perëndia dhe asnjë njeri tjetër. Kështu, në 47 vjet, Shën Maria përjetoi marrëdhënien e saj me Perëndin. Ajo na tregoi se mëkati gjendet thellë brenda njeriu dhe kërkohet përpjekje, mund dhe sakrificë për shpëtimin nga ai dhe për të jetuar me Perëndin. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolikë gjënden vetëm një javë larkë fesës të tyre të madhe të pashkëve. Ata kanë kremtuar sot të dielën e larit, e cila ndryshe njëtë dhe si e diela e luleve. Liturgjia ynore e kësaj të diele, përkujton hyrjen solemne të birit të Zotit Jezu Krishtit në Jeruzalem dhe historiku në mundimeve të ti. Besimtarve u kërkohet që të jetojnë pikërisht si pas shëmbëlltyrës së Krishtit, i cili nga kryqi kërkoj nga Zoti falje për ata që për evrisnin. Njëkosisht, kjo e diel është edhe hyrja në javën e madhe të shenjtë të Pashkëve, duke kremtuar misteret themelore të fesë krishtere, kremtimin e mundimeve, të vdekjes mbi kryq dhe të ngjalljes së Jezu Krishtit, shpëtimtarit të njerëzimit. E gjithë kjo javë i dedikohet pritjes së Pashkëve. Në 3 ditët e para të saj, liturgjia ofron mundësinë e meditimit mbi figurën e Krishtit, duke qenë pjesë e dy skenave të mëdha. E para ajo e gëzimit, që është hyrja e Jezusit në Jeruzalem, i brohoritur si mbreti një turme entuziaste, ndërsa tjetra ajo e dhimbjes, që është tregimi i mundimeve të Zotit, një herësh edhe një thesar i madh i paharrueshëm. Ditët e fundit të jetës së Jezu Krishtit vënë duke dashurinë e pakufishme të tij për njerëzit, dhe i gjithë devocioni i besimtarëve katolik në këto ditë, pas kësaj të diele, shërben për lutje dhe për ulje, për shpëtim përmes dorëzimit të Krishtit.